Hoteli Enkant ndodhet në zonën e El Arenalit, shumë afër me plazhin. Ai po ashtu është pranë dyqaneve dhe stacionit të autobuzit, gjë që do t'ju ndihmojë të eksploroni zonën pa shpenzuar shumë. Pjesa më e madhe e dhomave të hotelit me tre yje ofrojnë pamje spektakolare të plazhit dhe zonës përreth. Të gjitha dhomat janë të pajisura me ajër të kondicionuar dhe të gjithë aksesorët e nevojshëm. Freskohuni në pishinën e jashtme apo shijoni një vakt të bollshëm në restorantin e hotelit, në të cilin shërbejnë gatime të shijshme të kuzhinës mesdhetare. Ju gjithashtu mund të pini pije freskuese apo kafe në barin e hotelit, i cili ofron pamje mahnitëse të gjirit të Palmës. Jo shumë larg nga hoteli Enkant, ndodhet zona më e mirë e birrarive në të gjithë Palmën, ku do të gjeni birrë të lirë dhe muzikë të përzgjedhur.